Live from Tirana. Live from Tirana. Miqtë mi, jemi rikthyer, jemi në orën e dytë të transmetimit. Tani më shtëpia këtu nuk është poshtë sepse përball ose në krah, që nëse doni kam Pano Sokon, aktivist edhe një nga personat më të adaptuar sa i përket aktualitetit në Shqipëri dhe sidomos të protestuarit. Mirë se merrte. Mirë se gjeta. Pano, më thuaj pak çfarë po ndodh? Po protestojmë. Si... Shkurt bukur qartë. Po protestojmë. Si po na gjen kjo protestë këtu në Shqipëri? Qartazi, të gjithë jemi të updateuar dhe të informuar me aktualitetin dhe shumë mirë bëjmë që jemi, por në të vërtetë si po protestojmë? Është spontane e gjitha. Është spontane, do të thënë, unë përdor një shprehje, kasht e thatë. Kasht e thatë do thotë kur situata nuk ka nevojë fare për shumë të themi buj propagandistike, nuk ka nevojë për shumë thirrje, nuk ka nevojë për shumë informacion, ka nevojë vetëm për një shkëndi. Dhe praktikisht ne kështu e gjetëm këtë situatë. Ishte nevojë thjesht për një shkëndi, pra thjesht për një grup organizator që unë i përshëndes atë grupin organizator që po merret me organizimin pikpamje teknike e protestës. Patjetër. Dhe njerëzit vinë vetë në shesh. Njerëzit dalin sepse situata është e tillë. Situata është alarmante. Pra nuk është se kemi të bëjmë me gjëra që kanë lidhje me të ardhmen apo me gjëra subjektive, është apo me prekshme për aktualitetin. Çka e prekshme, do të thënë për ta diferencuar nga situatat e tjera, kjo është një protest që ka një simbol të saj. Simboli i saj është tabela e karburantit. Dhe normalisht, ndryshe nga protestat e tjera kur ti proteston për rritjen e çmimeve, por rritja e çmimeve është sasht objektive në xhepin tënd që ndjen, ai është subjektive për ta provuar. Sa kjo është objektive në të dyja rastet, sepse ti ke një vend ku del e shef dhe aty vendos do dalësh protest apo jo. Pra del tek pika karburantit, shikon çmimi 2200 lek në protest. Del tek pika karburantit, shikon çmimi 2100 lek në protest. Del tek pika karburantit, shikon çmimi 1800 lek. Dakor. Nuk kam protest. Pra është kaq e thjeshtë, prandaj është kaq masive dhe kaq e zëshme dhe kaq e kuptueshme nga të gjithë dhe kaq e pranueshme. Po, i përbashkët kanë përshtypjen. Po patjetër, është çështje esenciale. Pra prek një produkt esencial për jetën e njeriu, siç është nafta, sepse jo thjesht ti e kupton tek ata që kanë makinë, por edhe ata që lëvizin me shërbimin urban. Po patjetër. Edhe atyre do të ata do ta ndjejnë këtë rritjen e çmimit tek çmimi i biletës. Ata që lëvizin nga qytet në qytet, do të rritet bileta. E për të mos thonë pastaj që kjo ka dhe efekt në vetë zinxhirin ekonomik, ku për shkak të mënyrës kapilare që është shtrihet nafta si në produkt, ajo prek çdo, po themi çdo cep të ekonomisë në të gjitha rastet duke ndikuar në çmimin e saj. Jam shumë dakord. Vaj, mjeli, misri, gjitha këto. Gjithçka është zinxhir në një farë mënyrë. Po, patjetër. Do të jemi sërish me Panon pas pak për të folur ose le të themi për të bërë një rezume të këtyre vazhdave të protestave që kanë ndodhur në Shqipëri këtë 5 vjeçarin e fundit, pse jo. Pano, se është për të duar trokitur, le të themi kjo thirrje e brendshme shqiptarëve këtë 5 vjeçar për të protestuar. Ne, shikoj, shqiptarët diskutuan edhe pak më përpara. Ka dalë një formë e re proteste, cila është evolucion, është produkti i evolucionit të mënyrës se si ne jetojmë. Dhe fatkeqësisht është një formë proteste e cila më tepër se sa mirë bën keq. Forma më e zgjedhur e protestës së shqiptarëve, jo thjesht për këto 5 vitet e fundit, po them për gati 12-13 vitet e fundit, është e larguar nga Shqipëria. Pra protestat më tepër se sa përpara kryeministrisë, përpara parlamentit apo përpara ministrive të gjen në aeroportin e Rinës. Protestat më shumë se sa përpara, nuk e di, oligarkëve abuzuesve të gjen në portin e Durrësit. Dhe kjo është një formë proteste e cila nuk bëhet më me bori, me mikrofon, por kjo bëhet me valizhë dorë. Dhe shqiptarët duket se kanë zgjedhur këtë formë proteste në një përmas gati unanime. Ne kemi parë ikje të shqiptarëve dhe kjo ndodh për shkak të protestës që kanë ndaj realitetit që kanë. Shikoj, së shpesh janë këto shprehje që në fakt mua nuk më pëlqejnë se hyjnë natyrat optimiste, me thënë drejtën. Shqipëria s'bëhet, ik sa më shpejt nga ky vend, ku të gjesh tikësh natën e ditën e tjerë e tjerë. Dhe gjithmonë shikojmë një le të themi mani të moshës së re patjetër për të larguar në forma nga më të ndryshmet. Dhe si ka mundësi, pyes veten, dhe të pyes ty tani, pas ka shumë vitesh demokraci, të paktën me letra,
çfarë nuk shkon në këtë Shqipëri? Pra, çfarë i mungon si Shqipërie që si rinia, si një pjesë pak më e madhe në mosh flas, çoj një farë progresi, një farë ndryshimi, një farë. Nuk e di, nuk më pëlqen kur bëhet krahasimi, po themi ishim më mirë në kohën e nanos, në kohën e X-it, kohën e Y-it etj etj. Ne po ta them unë. Çfarë po mungon? Çiko, ne kemi qenë vendi i parë nga gjithë vendet ish bllokut komunist që u anërsuan sobe. Mhm. Pari, para aty përpara Çekis, përpara Hungarisë, përpara vendeve Ballkanit patjetër që diskutohet sobe. Dhe më pas pastaj filluam edhe humbëm hapat rat pas rate derisa sot jemi vendi i fundit në integrim. Mhm. Pse ndodhi kjo është pikërisht sepse mungesa e kulturës demokratike na bëri që ne të mos harrim dot të ndërtojmë institucione, të ndërtojmë shtet i cili të udhëhiqet nga parimet demokratike. Edhe sot që flasim ne nuk është se kemi ne nuk kemi një demokraci e pastër, ne jemi tip demokraci hibride, jemi demokratur. Po, domethënë ne jemi demokratur kur ti shikon që kulti i individit është ai. Prandaj ne kemi mbetur gjithë to 30 vjet pengi 5 emrave, 6 emrave, hajde ti përmendim gjithë bashk. Do të thënë, nuk ndrojnë elitat, nuk ndryshojnë, dhe kjo është prospekt i një situate e cila është prodhuar nga fakti që ne nuk kemi kulturë demokratike, pra ne nuk ndërtojmë institucione. Edhe sot po të shikosh. Ne nuk tërhiqemi nga programet, ne nuk tërhiqemi nga dia ose nga progresi, ne tërhiqemi nga njerëzit. Ne japim votën njerëzve. Ne nuk japim programit. Ne nuk e dim fare se çka kanë mendja ai. As nuk e pyesim. Thjesht na pëlqen dhe japim votën. Kshu jemi sot, kshu kemi qenë përpara. Mungesa e kulturës tek ne ka qenë jashtëzakonisht shumë e theksuar, ndoshta sepse ne kaluam edhe diktaturën më të ashpër, edhe kjo duhet të thënë. Pra gjithë ai izolim i madh që kemi pasur ne që ndoshta se kanë provuar asnjë vend tjetër, pikërisht prodhoi këtë faktin që ne s'arritëm dot të adaptohemi as pas 30 vjetësh me kulturën demokratike. Edhe sot po flasim. Që kemi kaj shumë. Po, po, parim këy nuk mund të qojë vetëm justifikim, se okay, e themi shpesh këtë, le të themi që jemi nga vendet me diktaturë më të ashpër, më të dhimbshme, pse jo, që ka lënë shumë pasojë dhe besoj që do të lërë pasoja. Por ti pyet veten, se nuk po e bëjë ndryshimin, se nuk po ndodh ndryshimi. Si ka mundësi pas kaq dekadash, le të themi në farë mënyre ne protestojmë për gjërat më esenciale. Për jashtëm këtë naftës, tani po flas në një aspekt më të përgjithshëm. Si ka mundësi? Çfarë i mungon? Ti e the kulti individit patjetër, po vetë ne si njerëz, çfarë mendon që na pengon për të ndryshuar në një farë mënyrë këtë kult individi apo për të ndryshuar pse jo edhe realitetin që na rrethon? Është spirale kjo, është shkak pasojë. Shikoj se si funksionon. Po funksionon kështu. Duke vendosur regjime të tilla demokrature, mos e quaj. Demokrature. Regjimi mundohet që të përshtasë kushtet që të vazhdojë të mbijetojë. Dhe çfarë bëjnë? Ata të mbajnë të varfër, na mbajnë të varfër me qëllim që të na blejnë lehtë. Duke na bler lehtë, ata sigurojnë të ardhmen e tyre. Dhe e ardhmja e tyre na mban akoma të varfër, duke na mbajtur të varfër na blejnë lehtë, na blejnë lehtë sigurojnë prapë të ardhmen. Dhe kjo është një spirale e cila vazhdon përjetësisht, mund të vazhdojë edhe përjetësisht. Na duhet një moment shkëputje. Por nuk e kemi. Nuk e kemi. Ne, për shembull, të gjitha iniciativat e reja që janë ndërmarrë në këtë vend, të gjitha janë vrarë. Që të gjitha. Pa përjashtim, dhe janë vrarë me votë. Unë isha pjesë e një iniciative të re që u bë pjesë e garës në vitin që shkoi dhe u vrava me votë. Po them, nuk dua që të futem te fakti ose votën zgjedhjet e tjera të tjera. Fakti është që vota më vrau. Shoqëria nuk e ka akoma pjekurin për të kuptuar që modeli që e çon përpara këtë shoqëri ose më saktë ai që do ta çonë përpara këtë shoqëri nuk është individi. Është ideja, është programi, është vizioni që ka një grup njerëzish që të cilët do ta çojnë përpara. Ne kemi vajtur gjithkohon pas kultit të individit. Pra ky është i fortë, Rama është i fortë, Pasha është i dobët, Berisha është i fortë, Meta është i dobët, ky. Pra çu kemi ikë, çu kemi vlerësuar. Dhe epokat ne kemi ndarë me emra. Pra kemi epoka e Emerogjës. Epoka e Berishës, epoka e Ranës, e Nanës, po tjetër. Pra, nuk e kemi këtë kulturë. Do na duhet kohë akoma. Unë besoj se na duhet kohë akoma. Dhe e shoh që na duhet kohë akoma. Sa i përket protestës, ti ke qenë pjesë e prekshme, ke qenë aty me popullin, sa i përket, le të themi, diferencimit moshor etj etj. Si e shikon vazhdimin e gjërë të njerëzve në mendime? Nuk e di, si e shohin ata Shqipërinë?
aktualisht. Të dëshpëruar, normal, natyrisht, dëshpërimi është në maj. Është në maj dhe për shkak të gjithë situatave që kanë kaluar, tashmë ne kaluam 1 2 3 kriza me radh, është kriza e katërt që po kalojmë. Mm-hmm. Kështu që praktikisht ka një dëshpërim shumë të madh, e cila do duhet që ta adresoj, por fakti që akoma nuk është adresuar, pra fakti që njerëzit nuk arrin të gjejnë dot një mbështetje, ajo detyron që të dalin shesh. Çiko, njerëzit iknin nga sheshi nëse si çdo qeveri normale te qeveria jon do të kishte dalë me një plan masash. Pra, po, po prekemi këtu tek nafta atëre. Mm-hmm. Nafta ka lek, energjia elektrike nuk preket, juve që do të rritet çmimet ju, stresat e varfra, po flasim gjithmonë, po flasim për gjithë. Që do rritet çmimi, do rritet çmimi vaj, do rritet çmimi i mielli, do rritet çmimi i orizit, juve do të keni këtë kompensim. Nëse qeveria do bënte punën e vet, qytetarët të paktën do ta ndjeni që dikush po e vret mendin për ta. Mm-hmm. Por e lën kështu në dorë të gravitetit lirë të tregut, po tregu është i tmerrshëm. Tregu ka graviteti më të fortë se toka. Po patjetër. Do të thonë dhe të përplas më fort, sa është të përplas rënja nga kati 17. Mhm. Kështu që të lënë në dorë të tillë ata janë të panikosur. Sepse thonë po vajti 2600 naftë. Ç'a do bëj? Dhe jo vetëm nafta. Por tani është edhe i paniku i ushqimeve dhe gjithçka, çdo mall i tjetër konsumi që ne thamë që vjen zinxhir patjetër. Vjen tani IDG nga SF featuring Whiskey, drejtimi sërish me Panon, se do ta pyes pak çfarë presim. Sapo dëgjuam intervistat e Albanës, e cila është lëçuar kudo nëpër qytet, sigurisht jo në orarin e protestës, sepse duam Albanën shëndoshë mirë në punë. Shumë mirë, shumë mirë do jetë në protestë. Edhe sa vën diskutim, nuk e kam hallin kë populli, kam hallin e e urdhrave më sipër unë, sepse dien lajme fak shikoja shumë njerëz që me të drejtë pa të drejtë kanë rëndësi se nuk jam këtu për të gjykuar dhe për të bërë avokate, futeshin nëpër furgonat e policisë, kanë shkuar në komisariate etj etj. Që të thash, nuk jam këtu për të gjykuar, jam unë. Por më lër më rënda juve. Por më vrau. Po thënë të drejtën. Patjetër. Sepse çfarë po bëjnë? Domethënë ti shikoj premisën nga nis e gjithë. Nis për një arsye jetike. Nuk nis për arsye subjektive, nuk nis për kujtun. Pra unë s'po protestoj se s'po qenë tot gjinset e tjere tjere, po, kujtun. Po, ati thot kryeministri shpeshere seksi në ëngjive. Nuk nis për atë. Nis për arsye etike, nis për vajin, nis për miellin, mm-hmm. nis për orizin, nis për naftën, nis për energjin. Pa është arsye etike. Dhe ti qa po bën? Po i dënon sepse ata qohem për jetën e tyre. Shiko, Putin nuk ka vetëm Rusia. Mm-hmm. Ka Putinër të vegjil. Kudo? Kudo? Në Shqipëri kemi Putin të gjatë. Kësht, ndryshimi që kemi me Rusin. Ioni është me i gjatë. Mm-hmm. Por është një loj Putin. Dhe unë kështu e shof. Pra njerës që reagojnë për jetën e tyre dhe që ndalohen nga policia, për kjo është e të meshme. Sepse nuk ka, ata nuk shkatrun asi që. Pa tjetër është një protest, pa tjetër që do blokohet një rrugë. Po, për treguar që këtu ka, nuk po bëjmë një takim mes simpatizantësh. Tu është një protest, dhe protesta kjo është. Të vendosësh ligjin përpara këtyre, pastaj kjo është keq shfrytëzimi në pushtet. Mm-hmm. Dhe kjo ndodhi dje. Ndodhi edhe parë dje. Vazhdon apo ndodhi sot? Do ndodhi edhe sot, patjetër nuk diskutohet. Si më doli kjo pasime. Kjo ishte pëf për të thënë që të tilla gjëra realisht janë nuk e di, të vrasin ndonjëherë dhe të bezdisin pse jo. Ja ti pyet për shkakun sepse pash gazetaren, dëgjova gazetaren e mm-hmm. cila thoshte se ikni nga Shqipëria. Po ja kjo është një arsye. Shiko, ka një sens logjik të konsoliduar tashmë tek një te individët. Mënyra e reagimit nuk kam ne kemi vrarë, është vrarë shpirti i protestës në vetvete sepse njerëzit kanë pasur valvula shkarkimi. Mm-hmm. Ço thon? Shqipëria është keq, Gjermania është mirë. Alternativat janë dy, ose rinë në Shqipëri dhe rregulloj Shqipërinë, pika do kërkoj kohë, impenjim. Mm-hmm. Stres. I del martir në fund-fundi. Ah, bravo. Dhe në fund fare mund edhe mos ndodhi. Pikërisht. Ose t'ikni në Gjermani që është gati. Kjo e dyta ka prevaluar gjithkohon. Si e bëjmë ne interesante të parën? Dhe si nuk e vrasim të parën? Me qëllim që njerëzit të provojnë ta ndërtojnë këtu jetën e tyre. Mm-hmm. Që mos marrin ato kosto që marrin përsipër kur largohen, sepse s'është lehtë largohesh nga vendi jot. Shkon në një vend tjetër, gjuha është komplet tjetër, zakonet janë komplet tjetër, ti diskriminohesh për shkak të faktit se nuk je nga ai vend. Por edhe ke shumë vështirë të zhvillohesh në gjendë të ndryshme ngadal. Po themi që brezi i parë vdes, sepse brezi i parë, jemi të sinqertë, brezi i parë që shkon emigrant vdes. Mm-hmm. Fëmijët ndoshta mund të integrohen dhe mund të rriten si qytetarë të atij vendi. Mm-hmm. Por ti e ke vrarë veten tënde dhe kjo është një sakrificë që e bën për shkak sepse se ne nuk japim shpresë për të zhvilluar këtë vend. Mm-hmm. Kjo është e tmerrshme. Prandaj njerëzit kërkojnë të ikin, sepse pavarësisht gjithë tyre, e gjejnë më të lehtë
të ikin jashtë, aty tek ai vendi që është gati, tek Gjermania, Danimarka, Suedia, kujtë mm-hmm. Holanda, sa të rinë Shqipëri. Dhe kjo është, dhe themi, vrasja me madhe që ishë për ti vendi. Mungesa e shpresës se ky vend do bëhet. Dhe fakti që arrestohesh dhe në protest, është një nga fakte. Pa, pa, është një nga arsyet. Sa i përket, le themi, bilancit të këtyre ditë proteste, çfarë, nuk do thoja termin note do t'i vendosje, pano, por çfarë pritshmërisht ke pasur, si të kanë dalë dhe si pritet të dalin? Unë besoj se jemi brenda, do të them brenda sa që unë mendoja me veten time, sepse e shikoja situatën që ishte jashtëzakonisht shumë e polarizuar. Për shkak të thash, gjërat janë sensitive, nuk bëhet fjalë për gjëra subjektive, këtu janë gjërat shumë objektive, çmimi i naftës, çmimi i grurit, çmimi i miellit, çmimi i bukës, pra janë gjëra të prekshme. Dhe natyrisht prisja reagim patjetër, nuk diskutohet, dhe reagimi do të vi duke u rritur, dhe unë e shoh nga pardje, dje kishte më shumë se sa pardje, sot do ketë më shumë se sa dje, dhe pardje nesër që është mashtrimi i madh në orën 11 do të ketë shumë më tepër se sa dje pardje të sot. Kështu që besoj se do të vi crescendo. Qeveria duhet të bëjë mirë llogaritë në këtë pikë. Do të bëjë mirë llogaritë sepse kjo është një gjë që është shumë gjenuine. Duhet të thonë që Rama tha prisni 40 tetor sa të le themi të dalë me një far plani në një far mënyrë apo një far deklaratë. Po patjetër. Ne në shesh jemi, nuk është se kemi ikur. Aty në shesh jemi, e presim. E presim në shesh. Çfarë ndodh nëse ky plan në një far mënyrë ne mund ta quajmë të tillë, nuk është ai që populli kërkon, populli përqafon dhe ai që populli po pret në një far mënyrë. Pikërisht, kjo është problemi që ka Rama në këtë pikë. Rama në këtë pikë ka një problem, që të radh protesta ka një objekt fizik që e motivon, që është tabela e karburantit. Mm-hmm. Populli shikon naftë 2000 lek, rinë shesh. Populli shikon naftë 2100 lek, rinë shesh. Populli shikon naftë 1800 lek, nuk rinë shesh. Është kaq e thjeshtë. Dhe kryeministri duhet të shikojë kaq thjesht. Nëse tabela e karburantit tregon nafta 1900 lek, populli nuk rinë shesh. Nëse tabela e karburantit tregon naftë 2000 lek, populli rinë shesh. Por e vërtet kemi zgjidhje kaq thjesht, pse jo? Pa komplikime. Po. Dhe uroj vërtet që kjo situatë globale, po, që patjetër po prek ka rëndshëm dhe bindshëm Shqipërinë, të jetë sa më mirë, sa në fundit me shpresë. Mbetet jetojmë apo jo? Po, do të shpresojmë. Ku do jemi sot, pano? Në çfarë ore? Në 5 të kryeministrisë, dhe sot. Okej. Okay. Ndërsa nesër kemi mashtrimin e madh në orën 11, që është do të fillojë nga sheshi Skënderbej deri te kryeministria. Pano Soku i ftuar në Top Albania Radio, të faleminderit shumë. Faleminderit për gjithë minutazhin tënd, për bisedën që bëm, për mend që dham. Për ditën të mbar edhe miru takofshim sot në protest. Miru takofshim. Vjen tani 40 nga Bo Anderson, rikthehemi sërish live from Tirana, pas pak do të kemi Angela Peristerin, do të shpërthej muzika shqip, sepse bolla aktuale u bëm tani, në herë na pëlqen dhe të telendis, kur i thonë, rikthehemi sërish pas pak live from Tirana. Live from Tirana.